administrative, gjithësisht teritoriale, administrative dhe politike, që do të thotë në fakt vetë vendosje edhe ma sakt, që nuk është thënë aty, po është thënë atë marveshën para prake, është përmen të jala edhe autonomi edhe vetë në marveshën para prake të Bruxellit, tani një ndërlidhët e marveshën me këtë plan dhe në nënkuptan vetë vendosje për sërbet që do të të shtetë në shtetë. Sepse edhe ashtu, me gjendin e tanishme të ati që quët procesi decentralizimit ose veqeverisës lokale, komunat më shumit sërbër. Këto komunat që do të bashkan gjitën në këtë modelin e eri që është më shumë se asociacion dhe më shumë se atisari, pra atisari plus, do të kenë kanë pasur pra ato komuna e, e, ingerenca të tila, pra kompetenca, ingerenca, më shumë se sa komunat më shumit shqiptarë. E përse po thoni që është më shumë se asociacion në këtë ra? Po pra, se përse fjallë asociacion. asociacion, Shqip, uh, po të dani edhe anglisht, edhe mm -hmm. në cilën do të gjuhë, uh, Po s'kemi ko për të aspegurë në gjuhë të ndryshme, të gjitha do të aspegurë në gjuhë të krysore mm -hmm. bëtrore, do të thotë bashkan gjitje, do të thotë shoqërim, do të thotë ndajnë gjitje në veshje mm -hmm. diçkafit, pra që e Ndërkohë që këtu nuk egziston, këtu kemi një pushtet që nuk egziston me kushtetut. Aj pushtet tani po kryohet dhe prandaj quhet vet menajgjim ose vet menajgjment, self-manajgment që në fakt në nënkupton vet vendosje, vet qeverisje, vet administrim. Pra vetëm, a do të thotë që ka edhe kompetenza ekzekutive? Pa tjetër, gjithësësi, ne po flasim këtu për një pushtet të ndërmjëm, për një shtet brenda shtetit, për një sistem paralel i cili me të gjitha uh, ato sekuencat e ti, sepse janë sekuencat që edhe ashtu me plan operativ duhet të sekuencohet, kanë thënë këta zotri, që ka do tëtë, duhet detalizohet dhe të bëhet një mozaik se qëfar duhet duke, duke a, ajo veqërisë lokale. Pra, me të gjitha ato elemente, kjo është një, një substrat, është një mekanizm, një organizm, një ndërmjem, në mes të pushtetit lokal dhe pushtetit qëndror që kushtetuta nuk e njef. Ne jemi shtetë unitarë, që kemi dy nivellet qeverises, edhe asaj që ju po e kërkonin pyte në juj kompetencave ekzekutive, pra vendim arse, që egzistojnë me kushtetut. Tjetër nuk ka. Ky është i treti, futet këtu dhe instalohet pastaj për të zgjeruar në ndërko, sepse edhe komunat kanë ingerenca tila, po këtu do të ketë edhe ma shumë ingerenca, ato pritet tani të definohen një statut ose model që duhet të bëjnë këta zotrit e këti grupit posaqëm ose komitetit posaqëm, që është ekskluzivisht për Kosovë i formuar me këtë planin e ohrit, dhe me një komision tjetër të monitorimit që do të kontroloj se a ka bë mirë kjo apo jo dhe nëse qeveria eventualisht ka gabuar bashkë me këta ekspertë e mërënshëm ose dhe ambasadat të cilat u deklaruan që do të ndimojnë Kosovën. Qëfar ndihme është nga tani, nga miqëtan dërkomtar, kur në fakt Kosova po uh, minohet, po sakatoset për mes ingranimit të substrateve të ndryshme të dronësave të pushtetit dhe sistemeve të pushtetit që janë paralel me këtë tonin dhe pra si i mbi vëhen, i mbi vendosën. Si i mbi vendosën, a jan... është, Zoti Baraliu, pushtet i tret apo pushtet paralel? Dhe përdojnë, në qëfar forme mund të jetë i barabart pra me pushtetin? Nuk është i, i barabart, sepse nuk eksistojnë këtë pushtet, asë nuk do të eksistojnë me ligjet për pushtetin lokal, hmm. për qeverisen lokale, me ligjën mi komunat, me kushtetutën ton, eksistojnë, thash më par, nivelli, lokal ose komunali qeverises dhe kjo qëndror. Tani, me marveshën e Bruxellit, tuhe